Mbjell. Ai si shije në Gjermani. Ali si bën ajo kita në Gjermani. Si për kajshë. Ali si si burrë në motër. Pjell rob. Yt shifsha nerin e familjes, çka rdhefsha rob. Ma mirë me shi burr mbyll, rrezik ke ka ma shisa me shijet e kidet. Bo qif, e ke mërzit sa. Na na. Io ti vuoi Coca-Cola, mamma, per favore. Dove sei, mamma? Io piccolina, mamma, per favore, ti vuoi latta. Ti vuoi latta, mamma, per favore. A keni pa që me sadës. Mamma, ti vuoi Coca-Cola. Rëp të modra. Do të qirë, do të nxi jetën ty soda. Ty të ka marrë natë të rëpqime, se s'bas dënima si gjë mo. E qifsha rëp në pjellë. Ma të shkardhimja. E qifsha familjen. Kurv TikTok. Aj, kur! E qifsha motrën pjellë. E qova gjithë palazin, shiva rëp. Po të kishen. Po e e, sa të pos kishen, e burë bës talkaj. Kisha e shia motë me bësqim live. Edhe kjo budallaqja ime shkon të nejt me kishen. A, bob, bob, bob. Me nejt me kishen ajo, me rëp shpije Erika, s'kalon karm tiron pa thy. Me rëp shpije kisha, nëse jo kisha plako. A do me shbraz koqe. Pap, dhe kisha. Me goje me fyt. A që më tha mu vdek familja, më shkrujti mu, më tha mu, hajde, tha në Tiranë, tha pim kafe. A kupton, i thash mirë se po të bi këtë shokun, sa ish harrun për pjellë, i vari kare, si a vari njëri atit. Kisha i shok, edhe kur me rëp shpije, kur tha jo, tha do ty, tha e boni, tha bashkja boni, tha se, me ato s'dalja boni, ty do me të respektu, tha se ke dal nga burgu, pimi kafe. Pa jarë, tha se s'vi, unë shkoj me kishë, po një shi motën e pres karin tani, ja fus karit, pam, pam, që ku kam thikën, ja fus karin që është vap, ja shi motën për pozi karin unë me kishën, po tall karin, i gjithë ky kar der djal, dy kap me koka jashtë, shia motrën pjellë, djal po kjanë, shia motrën me zemër luani, lindën puk banues Durrës, një në Kukës. Rob të modhe. E, pas ke ardhë pasha rob dhe, pse s'o na beret bim në gjo. Unë e kam marru burgun e pasha rob, po pa pres pa fajsin. E kozak braqit, ma e me që ka për i bo pasha rob, dhe sa dal. Pa ja që i dron të dera shpis nuk e leje me tritol pasha rob dhe. Ah. Qa tha që kë, a nip në kukë, që më tha që kë mërë burë. Për se miku mesazh në në motër, va, sa shpejt ka ikja shifsha motër. A tha je nip në kukës parë zot, po a nip, a je nip në kukës, o bish parë zot në në motër më shumë ri. Po rëp të motër më shumë ri, ik mos ma qani live si u shiva motrat. Shiva rëp pjellë bëllshima, kiqe, pjellë rëp shmat klejen, përveç asaj Erikës, se Erikën e du shumë, a shumë gocë e mirë, edhe kur t'jemi martum, me kalamej me gjona, qofse të ketë në gjë, unë da respektoj gjithmonë se është shumë vajzë e mirë, pavarësisht se shoqënia ka nxjerr rrugë keqe, është gocë e pa djallëzume. Nasha mund të keq kështë e famën, po nuk është ata që e djallëzume apo jo në votër. Vllai ka ardhja boni. A do ne pjellë të shtëpisë, e se pa ta shim, modën ty për bëllshim. Bjere motrën, ti edhe shife ti që të bëj. Keni këtë çunin këtu goca në qoftë se nuk ju dukem serioz unë, keni këtë çunin këtu, është nga Shkodra, sa je 30 vjeç, ha? 30 vjeç, a kupton, zeshkan, nga Vilipoja, super djalë në motër, gjëna është më lëmë në tokë. Ky nuk e di sa ka, po unë dy kap me koka jashtë, kam sa ki se kap me ki. Dy kap me ki apo dy kap me. Respekt i rujt zotin, a ka bo zoti rris. Ku i ku shia, ku t'ja shi nerin e familjes, ja rrek, kaq para fisim kar. Ja shkardhej motrën bir pjellit. Me të bo ujku shiaku si pjell nanë, shia motrën pjell marr burr vari kar. Qifsha mund jetë, mund kar, mund bëll. Më qa ujku shiaku ja shi motrën pjell, ja shkardhej fara fisin pjellit rëvve. Ose ja pjell motra, mërë, por a keni po atë. Po, shkujt rëvve, kush e ka po, kush e njeh për parë, ku ka qenë e fijume, ajo Nisa, ajo nga Shkodra, nga ashtu, s'kam qenë me Shkodran, respekte, po që ajo rëpshimja, ka flish ke Shkodrën, ka pas qenë i fijume i burr, e ka pas vetlla që shtu në vdek familja të ngjit me vetllat. Ja shifsha rëp rrencit, mu vetlla që shtu ngjit me, mu si Zef Bega, rëp të motër thusha është Zef Bega. Vetllat e ngjit me që shtu nënë motër, a kupton, pill barigariste komplet. Tash na ka bë bythët, na ka bë vetë. Ik për punë me çata se më fiksohet me çata syze, edhe bë video kështu. Na rrëfshkari, nanë e motër. Po që ashtu me dalë edhe nana e eme, me vesh i palë streqe, e mi bë bëllë si është, i dalin bëllë si është, qa e qisha e rëmë pjell, varikari, se ti e pjell varikar, se s'ke lanë plak pa ja morë m'goj, i ke qi motrën pjell ollej fara karit s'ka dum, i ki kalu poshtë më bark, i ke qi motrën, rëpte motra. Mamma, dove sei mamma? Io ti voglio mamma, per favore. Tua mamma gojore mamma, io la casa, io piccolina mamma, per favore. Ku ti ishte mo? Bjerë më telefoni. Bjerë më telefoni si shive motrën. Që ti? Ha, po qa markojnë për të kush për rrukajnë se kam morë hotelin, kam shirë hotelin ma luks, ma hotel vari kuari. Nanë e motër, mos hajdi të qëta hotele, se shiqa hoteli. Rëptë e motër, ma hotel pjellë motër, s'kam pa në herë një teme, ku mi dina, si në kone në verë hoqë, shime. Mos hajdi të qëta hoteli, o shoku shisha televizor varikarist. As, wifi-a s'ka, më vdek familja, kam bjellë me këtë shokun. Se s'mpunon numri. Ty mi kërë du me të shihe. Kam qef nënë e motër me të bë llap, a kupton? Me të bë llap në bythë, se me kësi të kari. Kam qef me të shi ty, me shi gjyshën tate mrapa, në hunë farë shi dhe të klevisë rëpshimin. T'ju shi këtë si shpia, kupton? T'ju shi dhe murat e shpisë, t'ju savatoj se ju ka rënë savatimi, e kështu muhabeti. Thank you London, ose e Albasita, kur fol tha pa tha pa thu pa thu pa tha. Hajde të hajde të fuma hërdhysht. Thank you London. Hajde çuna, ta mon më këtë goj. E, gara qisha, rëp, e, ku, kush u gjunë që dy me lavjerëve TikTokut, ja qifsha motrën, ja shkërdhefsha familjen, është ma pidh motra, kush do që tjetë ai edhe në qoftë robi jem, po i gjujtë aty në rëpshime, në pidh sa më shkoft. Pa e gara qaj gjuni aty në vari ka i se kje alamet kingësh, alamet femnash më vdekshin rëp të burra, kupton, shkon del ani drek, a kupton, e që rast e respekton, tak, Ikën në hotel, fillo pompino, na kupton? Pa e ka ka lezet për femën që ja motrën. I vjera me të këna shpyrt, nuk është femën, kupton si si pidhi si shpellariu. Shkojnë i gjuni Luana ka në pidh fon fare. Pimi kafe. E, me kam e taku Albasitën. Ose atë e pidh robshin, atë e nisën, që i ka pas vetat në gjitme, si ze bega, edhe del të bo video kështu me eksitu gifterat, a kupton kështu? Am ti, Kur e shapën, thëmë që arë pëqime vemën, në në mu. Ma pjell motrë e theme, rëpte mu, ma mirë mu bo besim sa mu mërë me që të. E gre, që janë ta femna varikarisht, të qia motrë pjell, ju qifsha rëp në pjell. Na bëni si vajza me namuz, karin byth e karin buz, karin goj. Apo e, e, na e bë dhëm pis për nënë motrë. E kena lanë. Pse le ti furçin, se kisha lamë se furçi, ka ka kap maraku, ta se përdora furçin dje unë. A, më vjen me vjell në mod. I përdora furçin dje, edhe e kalon furçin ky nga maraku. Pse ke marak nga shpirti jot? Në në mos do të kesh marak nga unë. He mu fjere, do më gjua që të mu fjere. Të rujtë zoti familje mu fjere, mora vesh se ke iku në mu fjere, gjuj i tren mua të rujtë zoti familjen. I qisha rëp rëpqimja, hop, ku isha në burgun, mora vesh unë, kishin pa video njerëz, E më thënë mu ka, ka qyq i shiri, ka nez i shiri, ajo Oriana ke kisha lashit. Edhe 6 muaj tjera prap në burgun, ku isha në Shqipëri. Po e pjell motrën shejtane. O, të marrë me video, pla kam hangër shumë, që sa kam hangër, gjithë si picën e kam hangër. Se ky pak hangër, shive. A keni po në picë që ka shmallë, shia motrën pjell. Po, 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 e thu, po, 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 ligjin e rëpë. Kur të vish thot në zhar, që thot që e? Imi të thot pa grandën. Kush është grandi? A, pam, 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 karin pill, karin pill, i kërë, karë se le kojqën e nam. A po thoni për që ta? Që e me syze, i e ke se kilan kojqën e namit vdek familja. I e kërë ba burri është pam, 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 qa karin bëjë është o më rrot kari, o kar, o vllaj karit. Kilan kojqën e namit vdek familja, o shoku. Kush shef që aty thot qa vari karisti, pa vdek. Ashtu të bësh fam ti, pam, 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 që kajnë. Vllaj karit, në në modë. Rëp të shpisë, më besoj që të jetë vllaj karit. A e kupton, ai më të shumë çuni mirë, respekt, rëp, po këtë si rrot kari që aty ndekshin, rëp. Ba burri ashtu, pa ata syze kështu me tatuazha, me ta flok kap, me ku din çka karin ki bo. Del aty të bëjmë live si Paul Kari, jori 30 sa vjeç, pam pam pam, pam pam pam. Tallin Karin Kozaku me dy. Me tall Karin Kozaku, nënë e moze si mi qenë të qirë të shtëpisë mizan malore. Kozaku është djalë i mirë, është pak varikaristër, be thënë drejtën. Shirtan hoqën live re. Ik mos e qenë nga fake ky kar. Më pas ka follower. Qenë nga fake. E pa sa energji t'jep ka që kjo rëp të mua. Pse ta shaj nojzën unë? Shi si ban. Hajde, kar, hajde, nënë e modhe. Rëp komplet kar, rëp. Si, a bo burri që është pam, pam, pam. Shikori. Si si ba, rëp si më kanë vllai karit. Ike se s'e për këtë punë. Si the ti prisë nga gushta, na shajt Noizi. Pse ta shaj Noizin? Noizi është artist, vlla, Noizi nuk merret me rrjete sociale. E s'kam pse mu kapë, edhe sikur të jetë më ashtu. Ai a djalë i mirë vlla, rob të motat. Ai për shembull ka ka fol mirë për mua, një herë ka qenë live, i keni thënë të shajt fare, ka thënë ok, le të shaj, s'ka gjë është në burg. Ish, i ke thuni gjithë Free Fire. Ai a djalë tamam o shoku, rob të motat, dhe i lek ka bo shoku, kari si ja për njëri, lidhje të forta ka. Të rrijon të ashit kapën për karit Noizi. Pse më vlla ta e pas audiencën, unë të rrijon të umër me Noizin. Noizi qia rëp gjithat garazh me makina, unë me kale me karroc. Ajde, kari, ajde, pam, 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 pam. Po që e po si qitë modër në burë. A shvari kari në plak, mu mërë ma të sport, i bje ma bet kari. me konë vllai karit. E rëp të më dha një a moni me që të huba buba. Huba buba.